Javët e fundit është vënë re një rritje e numrit të infektimeve të bluzave bardha në Spitalin rajonal të Shkodrës. Drejtori I Spitalit Ardian Dajti bën me dije se nga 710 punonjës, 83 prej tyre janë të prekur nga virusi. Gjithsesi, shërbimet nuk janë cenuar dhe kemi marrë masat e duhura. Ne jo vetëm që do I napim shërbimin, po ne do të sigurojmë vazhdimësinë e shërbimit dhe kjo është shumë e rëndësishme. Nga ana tjetër edhe nëse çdo pjesë e popullatës në të prekshme. Sot për momentin informacioni I fundit që kam të ne, numri është rritur me para një javet me 10 persona të prekur, pra të konfirmuar. Megjithatë, një 710 punëtor, një numër I tillë, pra gjithsesi janë 83. Një numër I tillë për 9 muaj mendoj që është relativisht I vogël dhe nuk janë cenuar asnjëherë shërbimet. Përveç kësaj ne kemi marrë edhe masat tona, për shembull aty ku është ul aktiviteti, atëherë kemi lënë njerëzit pushim që të ulim mundësinë e kontaktit ose të ekspozimit ka shisë punjes, kena lani njerëzit që të regullimet me turnet e tila që të kenë mundësi të regenerohen aty ku ka mi nga kes, dhe që është moran si ishmja me ka dhe një pjesë të personelit që ne, pavarësisht se nuk janë deklarum pozitiv, ose pavarësisht se ato nuk kanë shenja klinike, fakti që kanë raporte me persona të prekun atëherë në basë protokollit, ne I lajmë, zbatojmë protokollin, ne I lajmë I farë vetë karantinimit. Gjithashtu Dajti theksoj se nuk ka munges oksigjeni në spitalin e Shkodrës.